Gjetë një ceremonie për aktivitetet e bamirësis për këtë vit nga Eagle Mobile, presidenti i vendit Topi ka apeluar për më tepër vëmendje dhe ndihmë ndaj fëmijëve jetim në Shqipëri. Kompania celulare ka shpërndarë edhe dhuratat e vitit të ri për 120 fëmijë. Vëmendja e shtetit ndaj fëmijëve jetim duhet dhe do të jetë më e madhe në vitet në vijim, dhe sipas presidentit Topi pas integrimit në Bashkimin Evropian, ndihma për ta do të jetë më konkrete dhe më institucionalizuar. Në një ceremoni organizuar nga Eagle Mobile për fëmijët jetim për mbyllëse të aktivitetit bamirës së kompanisë telefonike për 2009 për këtë kategori, kreu i shtetit kërkoi më tepër ndjeshmëri qytetare dhe politike. Jo për shkak të atyre deklaratave politike që bëjnë politikanët, po për bindjen ka çdo shqiptar. Për bindjen që ka çdo njeri. Dhe para të bindjen që duhet jetë më shumë të kjo, ju nesër shumë shpet. Do t'jeni qytetarë të një Shqipërie që është pjesë e Bashkimit Evropian, ku edhe të drejtat e fëmijëve, por edhe të drejtat e jetimëve, do t'jeni më të institucionalizuara. Ndërsa drejtori ekzekutiv i Eagle Mobile, Ali Tashkën, premtoi më tepër vëmendje dhe ndihmë për fëmijët pa prindër, duke njoftuar dhe ngritjen e një fondacioni. Dhe sukseson ne shpallëm vitin 2009 si vitin e fëmijëve jetim. Dhe në muajin janar besoj se edhe kolekte medias do të jenë pranishëm një aktivitet tjetër të madh me të 25 kompani, ku ne do të prezantojmë se çfarë bëm gjatë këtij viti dhe besoj do të shkojmë drejt krijimit të një fondacioni për të kontribuar në të drejtim. Për 120 fëmijët e pranishëm në ceremoni, kompania telefonike shpërndau dhe dhuratat e vitit të ri.